بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillah, wassalatu, wassalamu ala rasulillah, wa ba'nd. Të gjitha falenderimet janë vetëm për Allahun Gjelle Gjelalu, kryusin dhe furnizusin ton. Salavatet ja dërgojmë pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pa që dhe shvetimi Allahut qofshin për familjen e ndershmet profetit, për shokët e ti besnik dhe për të gjitha ta që ndjekin në rrugën e tyre, deri në ditën e gjukimit. Ja ku jemi në ditët më të mira të vitit, në ditët e para të Dhul Hijjes. Pikërish për këtë, të të përcjellim një hadith interesant të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të cilin e transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij nga Abdullah ibn Abbas i cili thot ka thënë pejgamberi alaihi salatu wasalam ma min ayamin al amalu salih ahabbu ila allah azza wa jalla min hadhihi al ayam yani al min dhil nuk ka ditë ku puna e mirë, vepra e mirë, adhurimet janë më të mirë dhe më të dashura te Allahu xhelle xhelalu se sa ato pun kur veprohen në këto ditë të para të muajit Dhul Hijja. E pyesin pejgamberin alayhi salatu vesselam, "Wal jihadu fi sabilillah?" Vet lufta në rrugt të Allahut xhelle xhelalu, ku njeriu mbron fenë Zotit, ku njeriu mbron familjen e tij, ku njëri mbron vendin e ti, është puna në këto dit të dhulhigjes më e mirë se lufta në rrug të Allahu të gjëlle i thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, wale lë gjihadu fi sabilillah. Po, puna në dhe diqin e partë të dhulhigjes, është më e mirë se, se, ve se sa vet, se lufta në rrug të zotit. Illa rëgjullun, përveshë njëriu, i cili khara gjabi nefsihi, u e malihi, felem jërgjë bishejin min dhalika, thot, përveshë njëri u cili doli me vetë vetën e ti, doli me pasurin e ti, dhe nuk u këthyë me më azgjë nga këto, pra sakrifikoj vetë vetën, sakrifikoj pasurin, për hirtë Allahut Gjelle Gjilalu, këj është ndoshta me i mirë dhe me i dashur të këzoti me punët e ti, A nëse njëri merr pjesë një në një luftë në mbrojtje të fesë vet, në mbrojtje të vendit të vet, në mbrojtje të familjes vet, në mbrojtje të pasurisë vet e kështu me radhë, nuk është më e vlefshme dhe më e madhe si punë se sa veprat, punët dhe adhurimet që kryhen në ditët e para të Dhulhijhes. Ky është mesazhi fillestar i pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Po si ka mundsi? pas ka ditë të veçanta për gjatë gjithë vitit, të cilat janë ajshtë të rëndësishme dhe ajshtë të veçanta të Allahu Gjelle Gjellalu, pra puna dhe adhurimet në to, sa shpërblehen më shumë se të, në të gjitha ditët e tjera të vitit dhe janë pun të vleshme më shumë se e, disa pun të tjerë që në pamje duke në vërtet pun madhështore si kur është njëriu i cili lufton në rukë të zotit. A nëse bëhet fjalë për njëri që sakrifikon jetën e ti, për një njëri i cili sakrifikon pasurin e ti, për hirtë Allahu të gjellë e gjelalu, atëre kjo pa që është më e vleshme se gjithë shka tjetër nga punët, punët e ndryshme. Ne edhim fare mirë hadithin për i gamberit Salatu e Selam, cili thot, a habbu në nasi illa Allah e në fa'hum lë nasë. Njëri u me i dashur të Allahu të gjellë e gjelalu, është e i njëri i cili u më shumë dobi njërzve të tjerë. Atëre si ka mundësi që një veprë, një adhurim, një rit fetar, një diçka që ti ja dedikon dhe ja, kushtë, ja, ja kushton Allahu xhelle xhelalu, të jetë më e mirë se punët që arrin domethën do të aty arrin tek njerëz të tjerë. Pejgamberi sallallahu nuk po thotë që adhurimi thjesht dy rekate namaz është më e mirë se sa ti të japësh të gjithë pasurinë tënde. Do bia që u asjell njerëzve të tjerë është akoma më e vleshme dhe brenda këtyre ditëve dhe brenda domethën këtij muaji të madhërisëm të Dhul Hijjes. Pejgamberi sa selam don të tregoj që punët individuale që janë mes teje dhe Allahu xhelle xhelalu në 10 ditën e parë të Dhulhijhes janë më të vlefshme. Dhe punët që ti merresh me to për të sjell dobi krijesave të Zotit, për të sjell dobi njerëzve të tjerë, për të sjell dobi muslimanëve të tjerë, Atër e që fa ndodhë, në dhjetëdicin e partë të dhullë janë akoma më të vlefshme, sesa ato dobi që ti du asjelësh në ditë të tjera. Ky është qëllimi pejgamberit alayhi salatu wasalam. Pastaj cila punë vetvete është më e pranuar, më e dashur dhe më e mirë tek Zoti fuqiplot, patjetër që sikur tha pejgamberi sallallahu alaihi wasalam, ai njeriu i cili del me vetë vetën e ti, a i njëri cili del me pasurin e ti, dhe nuk thehet mbrapsh me asgjën nga këto, pra jetën edha për hirtë të Zotit, po ashtu dhe pasurin e sakrifikoj për hirtë të Zotit, në mbrojti të vendit, familjes, të pasuris, të fesë të ti, atëre, këj vërtet, do bia e këti e shumë e madhe. Dhe ti këthemi, Shpegimit hadithit pejgamberit Alehi Salatu Veselam përse për këtë tyre ditve, edhe pse këto ditë qenë kanë më të mira se ditët e tjera për gjatë vitit. Dikush me të drejt mund të pyes. Shiko, ne kemi dëgjuar, po kemi ledzuar për 10 ditë që në fundit të Ramazanit, i cili është një 10 ditë, dhe ditë që për cilin ka folur pe i gamberi, për cilat ka folur pejgamberi sallallahu aleyhi ve në form të qartë në plot prej hadithëve të ti pejgamberike profetike. Po është e vërtet, por kryesisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka folur për netët në 10 ditën e fundit madje në këto 10 net kryesisht për netët teket të cilet janë pesë ndërsa për ditët ylemat dhe dietarët kanë shpjeguar që nëse bëhet fjal për adhurimin në ditët e ndryshme për gjatë vitit do të thonë janë 10 ditët dhulhixs nëse bëhet fjal për netët më të vyra, më të vlefshme, më të mira, më të, më të, më të pranuara punët në ato netë, është janë pikërisht netët e fundit të të Ramazanit. Ndërkohë Allahu xhelle xhelalu betohet në Kur'anin famëlar ku thot wel FEJER, wel leyalin ashr wel shaf' wel watr. Pasha agimin betohet agimi Allahu xhelle xhelalu. Agimin kur del dita në fillim në mëngjes pasha dhjetë netët, pasha qiftin dhe pasha tekun. është betuar në agimin Allahu Gjelle Gjelalu dhe i betohet në kryeset e ti si të dojë. Ne kemi të ndaluar të betohemi në kryeset e Zotit, sepse nuk mund të meritoj i madhërim

betohet në 10 netët e ditëve të para të Dhulhijhes. Pra kemi 10 ditët e para të Dhulhijhes dhe netët e tyre, Allahu e fillon betimin me netët për të treguar se edhe netët janë të vlefshme, por jo aq sa netët e Ramazanit. Pra netët në 10 ditë në 10 dhidic, ditën e fundit të Ramazanit. Por është betur Allahu xhele xhilalu që mos kujtoj kush se vlefshmëria është vetëm për gjatë ditës. Pra vjen dikush dhe jep rëndësi ditës deri në akşam, pasi nga akşami deri për sabah nuk është më rëndësishme për të. Mund të bëj gjëra të ndryshme, mund të ketë domethënë mëkate më të ndryshme, zullume dhe padrejti të ndryshme, sepse gjoja nuk është përmendur domethënë në vlefshmërinë e apo nuk është aq e rrezikshme. Jo. Allahu Gjelle Gjelalu po betohet në netët atyre ditve të para të muaj dhul higjes. Ne jemi në mesin e dhul higjes. Ne jemi në këto dit të bukra të mira të vleshme dhe të vyra të dhul higjes ku pejgamberi alayhi salatu selam thot vepra më e dashur dhe më e mirë te Allahu xhela xhelal është ajo vepër e cila veprohet pikrisht në 10 ditën e Dhul Hijjes. Por kur Allahu i Madhërisht betohet në Kur'anin famëlart, në netët e atyre dhul ditëve, pra don të tregojë që dhe netët janë tepër të vlefshme, pavarësisht se netët e Ramazanit si shpeguam janë më të mira, por në të gjithë vitin ditët më të mira janë 10 ditët e para të të Dhul Hijjes. Pastaj, Allahu Gjelle Gjelalu e vion a jetin kuranor, duke betuar në qiftin dhe në tekun. Abdullah ibn Abasi po ashtu, në vijim të komentimit e ti në tefsiri në Kur'anit të këtyre ajeteve, thot, qifti është dita 10 e dhjetë dhul hijgjës. kurse teku është dita e nëndë e dhul hijgjës. Dita e nëndë është tek, bëtë fjalë për ditën e Arafatit, kurse dita e dhjetë është dita e kurban bajramit, ose me mi të themi, dita e bajrami të kurbanit për dhe vetë arsye se kurbani vazhdo në dhe tre ditë më pas. Pra, dita kur falet bajrami, kemi dhe tre ditë të tjera të cilët të gjitha këto quhen ditët e kurban bajramit. Nëse do të ndërhyja në ditë shka thjesht për përfitim në më thënë të përbashkët, ashtë vërtet që Ky është Bajrami i vogël dhe i Ramazanit është Bajrami i madh, jo Islami nuk i njeh me këtë lloj përmasash. Për, për kundrazi, nëse ne do të shikojmë, apo nëse ne do të analizojmë dhe do të studiojmë hadithet e pejgamberit të Alehi Salatu vë do të shikojmë se bajrami i kurbanit zjatë më shumë se sa bajrami i Ramazanit. Êshtë dita e falit së bajramit, kur fillojnë të theret, kemi dhe tre ditë të tjera deri në ditën e tretë pas ditës së uh, uh, Kurban e, Bajramit deri për ikindi, domethënë kur është i vlefshëm, prerja e kurbanit. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që madhërimi i Allahut xhel xhelalu vazhdon akoma më shumë se dita e falës së Bajramit. Vazhdon akoma më tej edhe për haxhin, të cilët janë në momentet e e rriteve të haqjit. Ka filluar rriti haqjit dhe më thonë që për para ditës e bajramit, vazhdon me ditën e bajramit, edhe pas ditës e bajramit, pra që e madhërimit të Allahut, që e falenderimit të Zotit, që e lavdërimit të kryu si ton, që e kurbanave qofë për ne që nuk jemi në haqjë, qofë për ata që janë në haqjë, vazhdojnë me ditë dhe nuk është vetëm, pra nuk fokusohet dhe nuk përkufizohet vetëm në ditën e, e falis e bajramit të, të, kurbanit. Qëfar të thotë kjo? Kjo do të thotë që përderi sa Allahu Gjelle Gjelalu betohet në netët e edhe ditë që të partë të higjes, drejt për drejt betohet në ditën e bajramit, drejt për drejt betohet në ditën e arafatit, do të thotë që sa të vlefshme dhe sa të mira dhe sa të vyra janë ato ditë dhe punimi dhe veprimi dhe adhurime tona në ato ditë të Allahu Gjelle Gjelalu. Ky është mesajë që do në të përqoj, fillimisht pejgamberi alayhi salatu wassalam. Ather, uh, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot mamin e yamin, nuk ka ditë ku puna më e mirë te Allahu xhelel xhelalu se sa puna, veprimi, adhurimet, ritet uh, ndryshme që ja dedikon Zotit në 10 ditën e parë të Dhul Hijjes, nuk ka përkufizuar dhe nuk ka treguar diçka të, të veçantë se cila punë është më e mirë por e kalon në formë të përgjithshme Përse? Sepse një njëri vetën e gjenë tek kë agjërimi, një njëri tjetër vetën e gjenë tek sadakaja, një njëri tjetër vetën e ti e gjenë tek këndimi Kur'anit, një njëri tjetër vetë vetën e ti e gjenë tek namazi, Një njëri tjetër e gjenë tek një pun tjetër, tek një adhurim tjetër. Dikush i donë të qohët të falet natën, dikush i donë të bëjë pun të dobishme gjatitës, por edhe pse jemi në ditët më të mira të vitit, në dhe diqën e parë të muaj dhul higje, mos harojmë gjithmonë hadithën e pejgamberit, alihi salatu vë i cili thotë, a habbu nasi, illa Allah, enfa'hum lin nas, njëri u mi dashur të Allahu gjelle gjelalu, është a i njëri i cili u siel më shumë dobi njërzve të tjerë. Por, jo të gjithë njërzit, jo të gjithë njërzit, kanë mundësi dhe hapësirë të sjellin dobi njerëzve të tjerë. Dobia e vetë mund të sjellin vetvetes së tyre, apo me adhurimet që ata ja, kushtoz, ja, ja kushtojnë Allahut xhelel Gjell ja dedikojnë Zotit fuqi plot, ata shpresojnë shpërblimin nga Zoti i tyre dhe nuk kanë aftësi, nuk kanë mundësi, nuk kanë hapësirë, nuk kanë pasuri nëpërmjet të cilës të sjellin dobi njerëzve të tjerë. A mos vallë këta nuk janë të dobishëm, këta janë të dobishëm me heshtin e tyre. Këta janë të dobishëm me orientimin e tyre. Këta janë të dobishëm me këshillën e tyre. Këta janë të dobishëm me punët e mira sa do pak të vogla, aso sa do të vogla qofshi në pamin, në pamin të par, ato janë udhëzuse dhe orientuse për njërzit, për njërzit e tjerë. Pra asë njëherë, mos e humbë shpresën tënde për shpërblime gjigande nga Allahu Gjellegjellalu në këtë dhe ditë të parë. Ty të mjafton kurbani. Nëse ti ke mundësi ta bësh kurbanin, Çfarë ndodh? Atëre Allahu i madhërisëm në Kur'an i famëlar thot wa atimu al-qani'a wal-mu'tarra. Jepni nga mishi i kurbanit, atyre njerëzve të cilët kërkojnë lypin dhe atyre njerëzve të cilët nuk kërkojnë. Si ka mundsi Allahu xhelel xhelalu urdhëron për diçka që ne nuk e dim? Pra, urdhëron që t'i japim dhe njerëzve të cilët nuk lypin, do të thotë që ti duhet i zbulosh ata duhet i kuptosh kush janë ata njerëz të, të cilët kanë nevojë për mishin e qurbanit, kanë nevojë të festojnë dha ata, kanë nevojë të ushqejnë dha ata si njerëz të tjerë, por kanë një lloj digniteti në vetveten e tyre që nuk e shprehin, nuk e ulin vetveten e tyre për ta shprehur hallin dhe sikletin që ata kanë, Allahu xhelle xhelalu po na urdhëron në Kur'anin famëlar. Ti gjejmë ku janë këta njerëz dhe nëse ti vetëm me kurbanin, për cilin ke bërë njët dhe ke vendosur të therësht, të fliosh për hirtë të zotit fuqiplot, e bërë njëtin që të gjesh dikë dik dik prej i farefisit të apo dikë prej i qoqëris të apo prej komshive të tu, prej i fshinjive të tu, prej i njëzve të cilët kanë nevoj, mund të ndash një pjesë të kurbanit për ta. Kjo është sadaka për ty, kjo është humanizëm për ty, kjo është bamirësi për ty, kjo është njërzik për ty, kjo është formë besimi që ti dëshmonë forësën të besimit. Ti dhe je duke dëshmuar që je i gatshëm të jesh i dobishëm për njerëz të tjerë, edhe pse ndoshta nuk ke pasuri të madhe, edhe pse ndoshta nuk ke aq mundësi dhe ato hapësira, sikur kanë shumë për njerëzve të tjerë për të qenë të dobishëm për krijesat e Allahut xhelel xhelalu. Një qëllim i mirë dhe një njet i brendshëm i sinqert për hir të Zotit fuqiplot bën që ti të fitosh kënajsin Allahut Gjell e Gjellalu, ndoshta shumë shumë nga i person i cili i jebë ditë shka, ose ka pasuri, e shpenzon pasurin, për kryesat Allahut Gjell e Gjellalu, për për te i shpresë shpër, për për, shpërblimet e zotit, a i shpreson dhe e, e, interesat në jetën e kësaj bote, zvoglohet, do më thonë, e, zvoglohet e, e, shpërblimi ti, a nëse ka njërës të cilët, bëjnë kurbane pa hesap, por kanë dhe pasurit madhe që api njërzve të tjerë, por janë të dobishëm pa mitë parë dhe për shumë për i kryesave të zotit, por nuk janë të sinqertë sepse duan të tërgojnë sy fajsi, atër e të ishi bindur që puna këti është e fshirë, puna ti është e shbërë, puna ti nuk është e pranuar të Allahu Gjelle Gjilalu, e ky person që nuk ka pasuri, vetëm kurbanin bën, por është i sinqertë të këzoti, atër e e ti, do të shumë fishohen ma ato shumë fishime të më dha që i di vetëm Allahu subhanehu e ta'ala. Andaj, as njëherë, në dhe diqën e partë dhe lëhigjës, mos shikoni të tjiret se qëfar janë duke vepruar, mos shikoni të tjiret se qëfar janë duke, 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 duke punuar, por shikoni vetë vetën tuaj të shikojmë vetë vetën tonë, nëse jemi të sinqert ose jo, ta bëjmë një punë, vetëm për hirtë Allahut Gjelle Gjelalu. Dhe Përmendëm pak më parë që njerëzit ndahen në kategori. Ata të cilët kanë pasuri dhe ata që nuk kanë. Ata që kanë hapësira për të qenë të dobishëm për të tjerët dhe ata që nuk kanë. Dhe ne kemi shpjeguar në misione të mëparshme që ti mund të jesh i dobishëm me heshtjen tënde, ti mund të jesh i dobishëm me orientimin tënd, ti mund të jesh i dobishëm me buzëqeshjen tënde, ti mund të jesh i dobishëm me këshillën tënde, ti mund të jesh i dobishëm me gjithçka që në parim ose në pamje të parë duket e vogël, por për atë njeriu tjetër është shumë e madhe ne asnjëherë nuk mund ta kuptojmë se thjesht një një, do diçka shumë e lehtë që neve nuk na kushton as pak, mund t'ia dedikojmë për hir të Zotit, një personi mund ta ta çojmë dobin tek një person për krijesave të Zotit dhe gëzimi në zemrën e tij është aq i madh sa shumë fishimi në shpërblimeve e dinë vetëm Allahu xhelel xhelalu. Imagjinoje nëse kjo punë do bëhet të bëhet pikërisht në 10 ditën e parë të Dhulhijhes. E kemi shpjeguar më parë që Shumë fishimi punve është nga 10 deri në 700. Kështu ka ardhur hadithi pe i gamberit, sallallahu aleyhi wasallam, sallam, pas ta i vjen transmitimi tjetër, ku thot ila addaafin këthira e në shumë fishimet të tjera. Pra 10 deri në 700 fish për blehen punët të ndëruar besimtar vërtet vlera e madhe e këtyre ditve të dhulhigjes nuk nuk është thjesë sepse njërzit i kushtojnë dhe i dedikojnë Allahu xhelel xhelalu adhurimet e tyre. Por, po të bëjmë një analizë të thjeshtë, do të shikojmë se njerëzit janë ndarë në dy pjesë. Ata të cilët kanë pasur mundësinë të shkojnë në hax dhe ata të cilët u djeg zemra tyre për të shkuar në hax por nuk kanë shkuar dot. A mos vallë do të themi se vetëm atyre që kanë shkuar në hax i është pranuar lutja? apo shpresohet të pranohet lutja dhe këtyre të tjerëve që nuk kanë shkuar në hax, nuk do të pranohet lutja? Jo. Ja. Ndoshta mund të jesh shumë shumë më i sinqert se një haxhi që ka shkuar. Mos e harro këtë se kjo është shumë e rëndësishme. Andaj edhe ti shfrytëzojmë këto 10 ditë. Dhe këta njerëz që janë ndarë në dy kategori, haxhin dhe jo haxhin, Allahu Jelle Jilalu na tregon nëpërmjet pejgamberit i Muhamedit, alayhi salatu wa që punët më të mira në të gjithë vitin janë punët që kryhen dhe realizohen në dhe diqin e partë të dhullë pa e specifikuar se është vetëm për haqjin kjo gjë, apo është vetëm për, uh, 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 apo është për të gjithë njërzit përveç haqjinve. është për të gjithë njërzit përveç haqjinve. Kjo në bënd të kuptojmë se, le të punojmë dhe të veprojmë sa të kemi mundësi, sepse ndoshta sinqeriteti ynë mund të jetë aq i madh se Allahu xhele xhelalu mund të na shpërblejë me një masë që ne nuk mund ta kuptojmë dot. Shumë fishimi është vetëm tek Zoti. Kjo është nga një anë. Nga anë tjetër, vlerën e madhe të këtyre ditëve e jep dhe mënyra e madhërimit. Imagjinoni ata haxhin të cilët kanë shkuar në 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 Qabe dhe nuk kanë veshur këtë xhaketën që veshim ne, apo këto këmisha dhe rroba dhe tesha që veshim ne në jetën tonë të përditshme. Jo. Ata me meshkujt për tyre veshin ihramin e bardh për të përkujtuar ahiretin, për të përkujtuar dhe analizuar vetë vetën e tyre si dërzoash dhe i nënështrohesh Allahu të madhërishu, të gjithë një zëri në haqatje përsërisin fjalet madhështore lebejk Allahu me lebejk, lebejk e la sharika leke lebejk, in në lhamda o njëmëta leke o lmulk, la sharika leke. Të jemi përgjigjë ty o Allah, miliona njërës blidhen në haqë, me të njëtën fjalë, në të njëtën vendë, Me të njëjtën uniform i dretohan Allahut. Të jemi i përgjigj ty o Zoti ynë. Ti je një pa shok, pa rival, pa ortak. Të jemi përgjigjur ty o Zot, vërtet lavdërimit dhe falënderimi janë vetëm për ty. Pra teje janë mirësit. Të jemi përgjigjur ty o Zot, vërtet ti je i vetëm, pa shok dhe pa ortak. Fjalë madhështore. Fjalë të thjeshta, për me dimensione madhështore kuptimore. Përse, njëriu me këto fjalë dëshmon një shmërin, haqiu me këto fjalë dëshmon të uhidin Allahu Gjellal. Haqiu me këto fjalë, haqin të haqilere të gjithë atje, dëshmojnë dorëzimin dhe nënështërimin e tyre. Nuk është një qytet meka që shkohet për turizm, apo shkohet për qefet e kësaj bote, por shkohet për të kuptuar madhështin e kësaj feje madhështore, madhështin e kësaj feje të bukur, madhështin e vetë zotit plët fuqishëm, Allahu Gjelle Gjelalu, i cili e ka shprehur madhështin e ti dhe në përmjet riteve fetare pikrish haqin. Andaj, duat e sinqerta të haqinve, për kushtimi tyre, lotët e tyre, mali tyre që kishin për qabën e madhënushme, por dhe lutjet bashkë me adhurimet e veçanta të ndryshme që ata bëjnë për hirtë të zotit atje, bashkuar me adhurimet tona, me lutjet tona, me ritet tona, me përkushtimet tona, me sakrificën tonë, me kurbanin tonë, me gjithçka me sadakat tona, me gjithçka që ne kemi mundsi, të lutemi Allahu xhele xjelalu, atëre mos harrojmë dhe me ardhin e ditës 9 të Dhul Hijja, që është dita e Arafatit, iqjërim, i cili është nga ditët më të mira të vitit për iqjërim. Ma është dita më e mirë a gjërimit vullnetarë, si kur ka ardhë në hadithet e pejgamberit Alehi Salatu e Selam, me njëherë pasot me ditën e kurbanit ku madhërot Allahu Gjeli Gjelalu me tekbira, tekbira në shtëpi, tekbira në gjami, tekbira në rrugë. Thot Abdullah ibn bën omeri, unë kaloj e thot, bëja tekbira në treg që edhe ta të filonin tekbiret, në buran gjami bënin tekbire, dhe do më thonë tekbiret e këtyre e gjenësve kalonit që i trasmetonë Bukhariu kalonit njështë gjamis njështë gjamie kalonit të këpersonat në trek dhe ushetin ushët, të i gjithë minaje nga tekbiret që bërin muslimanët kushtuar Allahu Gjell e Gjellalu qëfar do thotë kjo? do thotë që nuk ka fe tjetër dhe nuk ka njerëz tjetër që i përkasin një fe në një, një fe nga fete ndryshme që ekzistojnë sot në botë që të madhrojnë Zotin e tyre ashtu sikur madhrojnë muslimanët Zotin e vet, ashtu sikur madhrojnë besimtarët Allahun xhel xelalu. Qofshin haxhi apo qofshin ata që nuk e kanë bërë akoma haxhin apo presin ta bëjmë në vitet në vijim, në vitet që do të vinë. Atëherë, pikërisht këto ditë janë madhështore janë të vleshme, janë të vyra, janë të bukra, janë të dashura të Allahu xhelel xhelalu dhe për nga mënyra e adhurimit se si mblidhen muslimanët në hax, por dhe se si mblidhen muslimanët në xhami për të falur namazin e Kurban Bayramit, e si shpërndahen nga xhamia, që se cili për tyre të bëtë të pres të të flejoj kurbanin e ti, kushturat Allahut Gjelle Gjelalu, kë një piesën banë për vete, pasaj pjesën tjetër u a jebë do më thënë nevojtarve, ju a skamnorve, u a jetimve, jetimbe, u a jebë në nevoj, atire kjo është feja madhështore. E Allahut Gjelle Gjelalu që nëse ne ndjekim rritit e kësaj feje, nëse ne ndjekim parime dhe bazët e kësaj feje, edhe mundohemi të jemi të sinqert, neve në bën Allahut të madhërishëm, neve në bën Allahut rëndësishëm. Neve na pra, na bën Allahu të pranuar dhe do të fitojmë kënaqësinë Allahut xhel Gjell xhelalu fillimisht sa jemi në jetën e kësaj bote. Andaj me të drejtë pejgamberi alayhi salatu vesselam çfarë thot? Mamin e jamin, el amelu salih, a habbu illa Allahi, min hadhihi l'e jam, janë il ashara min dhil hijja, nuk ka dit ku punët më të mira dhe më të dashura, të Allahu Gjelle Gjelalu, pra nuk ka vepër, nuk ka adhurim, nuk ka një, një pun që është me dashu të këzotin, se sa kur ajo veprohet dhe realizohet dhe praktikohet në dhe diqën e parë të dhul në krahësim me ditët e tjera të vitit. Hadith madhështor, i cili nga tregon për punët madhështore. Hadith madhështor, i cili nga tregon për madhështin e njerëzve që i dorzon dhe nështronë Allahu Gjelle Gjelalu e përçmon vet veten tënde, e ul vet veten tënde, tregohesh të modest, tregohesh i thjesht për hir të Zotit, ma ta wada ahadun illa rafa'ahu Allah. Nuk bëhet i thjesht i njëri vetëm se për hir të Zotit, vetëm se Allahu do ta ngrej lart. Ti e ul vet veten tënde me modesti, me përulsi, me thjeshtësi për të dedikuar adhurimet Allahut të Madhërisëm. Atëherë çfarë ndodh? Ty Allahu Xhelel Xhelal do të shpërblej, do du të duke të ngritur lart duke duke të bërë njëri të pranuar tek njerëzit e tjerë, duke të bërë të njëri të rëndësishëm në jetën tënde, sepse ti u dorëzove dhe në të madhërisht Allahut subhanahu wa taala. Mos të neglizhojmë në këtë ditë. Mos të neglizhojmë në këto uh, rastet raste të volishme kaq të bukura që na ka çuar Allahu xhelel xhelalu për të përfituar kënaqësinë e tij fillimisht, për të shpër, për të shprehur shpërblimet e shumë fishta nga Allahu xhelel xhelalu dhe për të bërë më tepër të mirë për të rritur më shumë besimin tonë dhe për të qenë në grada më të larta, në gjenetet e larta që ka kryuar dhe përgatitur Allahu i madrishëm e në kasë për ne. Pjesën tjetër të shpegimit, inshallah, do të lejmë për pjesë, në pas një pauze në pjesën e dytë e emisionet me lejnë e zodit Fuqi Plot. Bismillahirrahmanirrahim me emrin Allahut të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit. Në pjesën e partë e misionit shpeguam shkurtimisht hadithën e pejgamberit Alehi Salatu e Salam ku jo vetëm ai transmetim por dhe transmetimet e tjera, por dhe e, katër ajetet e para të surës El Fexhr na treguan për vlerën e madhe. Për vlefshmërinë e atyre punëve, adhurimeve dhe veprave të ndryshme që i bën besimtarit i bën muslimane për hir të Zotit. Ato vepra janë më të dashura te Allahu Xhelel Xjelalu se sa veprat që bëhen në ditët e tjera për gjatë vitit. Përse? E shpjegova sepse ato janë ditë madhërimi. Në ato ditë lavdërohet Zoti. Në ato ditë njerëzit bëjnë njetin. Dikushi, domethënë ka shkuar në haçh, në ritet e haçit, e dikush tjetër ka bërë njetin e kurbanit, ka bërë njetin e madhërimit të Zotit, ka bërë njetin e lavdërimit dhe falenderimit të gjithë fuqishmit Allahut Subhanahu wa ta'ala. Mirë po, duke qenë se njërzit nuk kanë mundësi t'i veprojnë të gjitha punët, sepse mundësi dhe hapsirat janë ndryshe tek një njëri, ndryshe tek një person tjetër, ndryshe kanë mundësin disa njërës, nga disa njërës të tjerë, dhe ne përmendëm që, Uh, uh, deri tek sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ata uh, edhe njerëzit në përgjithësi, ata i gjejn vetveten e tyre dikushit tek namazi, dikushit tek sadakaja, dikushit tek uh, agjërimi, dikushit tek leximi Kur'anit, dikushit tek vepra nga më të ndryshmet dhe adhurime të tjera. Por nëse duam vërtet të fitojmë kënaqësinë Allahut xhelel xhelalu, le të mundohemi të bëjmë pak nga të gjitha. Mundohu të japësh çdo ditë pak sadaka për te i kurbani që të shpërndash. Mundo të agjërosh sa të mundesh, e dim që është nëzet, e dim që është vap, por agjërimi një ditë në do ditë të nëzeta për hirtë Allahu të gjele gjilalu, vërtet e shuan në zjarën e gjehnimit për ty. Mos harëm hadithin e pejgamberit alehi salatu selamit cili thot, Mamin abdin jesumu jaumen fi sebi Nuk kanë do një njëri i cili, agjeron një dit për hirtë Allahut Gjelle Gjilalu, vetëm sa Allahu i madhërishëm do të alargoj fytyrën e ti, pra këtë njëri do të alargoj nga zjarë i gjenimit, 70 vjetë. 70 vjetë nëse ti agjeron një dit për, për, për të Zotit, është e barabartë, do më thonë një shpërblim ashtë madhësa, Zotit të largon nga zjarë i gjenimit, 70 vjetë. Po si kur kjo dit agjerimit të në ditët e parët e dhullë sa mund të jenë ato dit që mund të shtohen, Për të larguar nga zjarri i xhenimit, andaj mos të neglizhojmë. Kemi një ditë e njëjtë që kemi përpara, por kemi edhe ditën e premte që është ditë e Arafatit. Le të agjërojmë për hir të Zotit. Le të agjërojmë sepse agjërimi e bën njeriu më të njerëzishëm, e bën njeriu më human, e bën njeriu më të mirë, e bën njeriu me besim më të fortë, sikur na kujtojnë ato ditët e e madhërishme të muajit të Ramazanit. Kjo është përsa i përket agjërimit. Por, nëse tham pak nga gjitha, pak agjërim sadaka. Le të falim dy rekate vullnetar më shumë, le të mundohemi të përqendrohemi në namaz më shumë, le të mundohemi të lexojmë dy faqe Kur'an më shumë, dikush i dy faqe, dikush i pesë faqe, dikush i 10 faqe. Dhe mos e hum kohën tënde nëpër kafene me njerëzit, mos e hum kohën tënde në biseda të padobishme, Mos e hum kohën tënde me njerëz jo të rëndësishëm. Mos e hum kohën tënde me ata njerëz që nuk ta kujtojnë Zotin, me ata njerëz që nuk ta kujtojnë ahiretin, me ata njerëz që nëse ti do të analizosh me vëmendje do të kuptosh që kanë dëm për ty dhe jo dobi. Mos e hum kohën dhe brenda hallallit nuk është kush që njeriu të merret vetëm me gjunahe dhe mëkate. Keq menaxhimi hallallit, keq menaxhimi pasurisë, shpërdorimi dhe shpenzimi i tepër të gjitha këto nuk janë punë të mira. Mundohu të jesh korekt dhe isakt në veprat dhe punët e tua, në jetën tënde përditshme, në edukatën dhe etikën tënde me njerëzit, në komunikimin dhe me dhe marrëdhënet e ndërsjellta që kemi krijesat e Allahut xhelel xhelalu. Të gjitha këto janë punë të mira. Pak nga të gjitha, dhe ti do të jesh njëri shumë i mirë tek Zoti. A nëse ne për të kësaj do të mundohemi të jemi të dobishëm për krijesat e Allahut xhelel xhelalu, duke ju referuar dhe mbështetur hadithit pejgamberit alayhi salatu vesselam i cili thotë ahabbu nasi illa Allah anfa'uhum lin nas, njeriu më i dashur te Allahu është ai një, i cili u si më shumë dobi njerëzve të tjerë, atëherë sa më shumë dobi të sjellim njerëzve, aq më të mirë do të jemi tek Zoti, aq më shumë sevabe do të uh, shpresojmë prej Zotit dhe aq më shumë do të na shumë fishohen se vape tona të shpërblime ta Allahu Gjelle Gjelalu pikri sepse gjendemi në dhe digjën e par të muajt dhul higje të ndëruar besimtar dhe besimtare Allahu është më shirë shumë. i mëshirëshëm e sa i mëshirëshëm është zoti unë i cili në qonë plotë rase të volitëshme plot raste të mira që ne të ndryshojmë çoi Ramazanin po çoi dhe Bajramin e Ramazanit tash jemi në dhe ditën e parë të Dhul hijgjës, por kemi edhe ditën e Kurbanit që është dita e 10 e Dhul hijgjës, Por kemi edhe ditët e madhërimit Allahu Allahut Xhelel në 3 ditët pas uh, pas ditës së Bajramit, por do të vinë aty kemi edhe ditën e 9 që është uh, agjërimi i, i ditës së Arafatit, por do të kemi edhe, domethënë, ditë të tjera të cilat domethënë punët janë të mira të Allahut Xhelel Xhelalu sipas kalendarit hënor. Çfarë do të thotë kjo? Allahu i mëshirshëm dhe neve na pret. Ne bëjmë mëkate, ne bëjmë gjunahe, ne largohemi prej Zotit, por të paktën mos e harro Zotin dhe mundohu të afrohesh tek ai. Dhe nëse ti mundohesh të afrohesh tek ai, Allahu do afrohet te ty. Do afrohet Allahu xhelel xhelalu te ty duke të shpërblyer në ato formë që ti kurrë nuk e merr dot në me mend. Duke shumë fishuar sevapet në ato mase që ti kurrë nuk mund ta mendosh dhe nuk mund të ta llogarisësh dot. Dhe do të fitosh kënaqësinë Allahu xhelel xhelalu në atë formë sa nuk mund ta bësh dot në ditë të tjera. Andaj, Nëse Allahu xhelle xhelalu na i çon këto raste kaq të mira, do të thotë që ai na don ne. E nëse ne largohemi nga këto raste dhe nuk duam të fitojmë vlefshmërinë, sevapet, shpërblimet që na sin Allahu xhelle xhelalu, atëherë kemi ajetin kuranor ku Allahu i madhërisëm thotë: "Me na amila salihan fali nafsi." Kush vepron një punë të mirë, e ka për të mirën e vet. Dhe kush vepron një punë të keqe, e bën për për të keqen e vet. Dhe Allahu i madhërisëm nuk i bën pa drejtësi krijesave të tij. Allahu nuk i bën pa drejtësi robërve të tij. Jemi ne që i bëjmë pa drejtësi vetë vetëve tona. Mos të neglizhojmë sa të kemi mundësi të veprojmë sa të kemi mundësi të pastrojmë zemrën, sa të kemi mundësi të kurojmë shpirtin, sa kemi mundësi të veprojmë diçka të dobishme për të fituar kënaqësinë e Allahut xhelel xhelalu dhe për të ndryshuar më mirë, për të përmirësuar etikën ton, për të përmirësuar gjendjen ton dhe për të forcuar besimin ton për të jetuar një jetë të kënaqshme tek Zoti fuqiplot dhe të jemi nga banorët e xhenetit në ditën e gjykimit. Elusim Allahun e Madhërisëm me emrat e Tij madhështor dhe cilësi dhe e Tij të bukura të na fal, të na mëshiroj me mëshirën e tij të gjerë. Elusim Allahun xhelle xhelalu të na bëj njerëz të sinqert, të na bëj besimtar të mirë dhe njerëz të dobishëm. Elusim Allahun xhelle xhelalu të na i pranoj punët e mira në këtë ditë të Dhulhijhes. Dhul Elusim Allahun xhelle xhelalu të pranoj punët e haxhinëve tan gjithashtu dhe të ruaj ata nga çdo gjë jo e keqe, të ruaj të gjithë muslimanët nga gjërat e këqija ti i ktheft shëndosh e mirë në shtëpijat e tyre të gjithë haxhin që kanë shkuar, dhe e lutim Zotin Fuqi Plot që të fitojmë kënajsin e ti në jetën e kësaj bote dhe në ditën e gjykimit. Walhamdulillahi Rabbil Alemin.